Dy nga tre ministrat e Aleancës për Shqiptarët, Fatmir Mexhiti dhe Azir Aliu, i kanë dalë në mbështetje kryetarit të partisë Arben Taravari, i cili dëshiron të bashkohet me opozitën shqiptare. Megjithatë, si duket, nuk u konvenon që t'japin dorëheqje nga postet ministrore, të cilat i morën kur u bën pjesë e pushtetit. Ministri i Shëndetësisë Fatmir Mexhiti thotë se është gjithnjë në anën e Taravarit dhe e mirëpret çdo vendim që del nga ai, por nuk e precizoi nëse do të deponojë dorëheqje. Alianca për Shqiptarët ka kryetarin legitim edhe Alianca për Shqiptarët do të vazhdon me politikat e saja, posaçërisht me politikat shëndetësore që vërtet ki shtet nuk i kanë gjej 30 vitet e fundit për këta 11 muaj. A mundet më mirë? Mundet shumë më mirë. Për gjithka qeter dhe qeni të informum në organet e partijës. Do t'i ndjekim se si dhe të eqin rastit, ne nuk kemi pse qapim do heqe prej postit ministrit shëndetësisë. Ne vazhdojmë me politikat shëndetësore. I pyetur për ndasit në Aleancën për Shqiptarët dhe për ndikimin e mundshëm të kësaj gjendje në përbërjen qeverisëse, kryeministri teknik Tala Xhaferi thotë se në rast se të rriqet ndonjë ministër nga AŠ-ja, do të propozoj emër të ri. Ne su politikerë, Facebook politikerë. Dobro. Sot në ato, ne su premier kështë se rakovodi iso izjavi po Facebook i në zdo kate në partijski aktivnost. Ja sam premijer na ova vlada koje što su mi je predložil sostavot na ova vlada. I sa odvetnut je treba da se izjasnat oficijalno členovite na vlada u situacija koga ima protivstavljeni stavovi, da se izjasnat vo institucionalna linija ima čustvena pripadnost na ove sostav ili ne. Këtë situatje e komentoi edhe ish kryeministri dhe lideri i LSD-mës Dimitar Kovacevski, duke thënë se nuk duhet të përzihet pjesa politike me atë profesionale që e zbatojnë ministrat. Përndryshe, ndodhit në Aleancën për Shqiptarët përshkallëzuan pasi kryetari i partisë Arben Taravari paralajmëroi se në zgjedhje do dalë me opozitën shqiptare, gjë me cilën nuk pajtohet ish kryetari Ziadin Sela, i cili kërkoi që thirret kuvendi i partisë që të kërkohet përgjegjësi nga Taravari.